Numri gjelbër, sot për të ardhmen, si mund t'ju ndihmoj? Unë jam 50 vjeqe, kam 5 fëmi. Si je njohur me ish bashkëshortin tëndë? Unë me bashkëshortin jam njohur me ka bërë njari. Në me thënë shkusi? Me shkusi. Me ndërmjetësim? Me po. Atë dhe pastaj shkua mirë, një vit shkua mirë. Ishe një mardhënje ngrotë e juaja? Një mardhënje shumë ngrotë. Shko me një shtënase, në basë lindjes, atyre filluan mardhënjet shumë të këqia. Në basë lindjes fëmijës parë? Fëmijës parë. Po, qëfar e keni kuptuar cili ishte shkaku i tensionimit, i konflikteve që kryoheshit me sush? Kishe një arsye? Nuk ishte asë një loj arsye nga meje. Po, ashtu dhe i thoshte, nga shkove, nga bere, ku vajte. Ishte gjelos? Ishte gjelos, jashtë mase. Qëndruam neve, thuash shumë vite. Bas 11 vjetës jam darë pastaj. Aji deshi qysh bas lindjes që linda, që pata fëmine parë, atyre kam nejtëm kaprizan, kam ikur qysh kam ikur natën, së dinja që shtik janë të këtë familja ime, s'kisht asë makina, asin që. Pasaj më pa vjera, jërë dhe vjera, më pa aty, po ti, thë, shne këtu, thë, këtu është puna. Jo, thë, ti s'ke për ti, kur, thë. Vajta të shpi vjerës, nënta ti, kur ja rriti. Kam na fëmin aty, dhe kam iku me vrapë, se mori spa, për të me vrarë. Kam na fëmin aty, fëmiri, kam ikur, kam gjetë një makinë dhe kam ikur natën për gjetë natën në shpifë të këmame imë. Po fëmijën e latë aty? Fëmijën e kam nënë aty, ka nejtë fëmijëri 15 ditë e kam ajtë vjera. Sa muaj shishte? S'kishtë më shurë asë dë ditë. Si u rikëthyet sërishtë, nësë këse në gjarje? Në basë këse në gjarje, erdi pasaj u falën në shpifë time. Kërkoj falje? Falje. Mendoam nga rritmisie. U bashkon prapë, nuk do bëjmë, nuk do bëjmë, hajde. Basë sa kosh prapë, pa mushur vitin, fillon të prapë. Aja dzanat kishte, po, unë thëshën hame për hatrin e fëmive, për hatrin atia, që dhe im mos të rrinë të atyre rrugës, të kishte një mbështetje. Qëfar forme të dhunës ushtronte? Dhunë fizike, dhunë psikologike, dhunë seksuale? Dhunë kishte fikën, kishte sjeparin dhe sot unë nuk di që të them. E kam dhe shenjen që më kanë gullur gëshert, kanë gullur që të them unë. Nuk e marrë me mentë, dhe i mene e kam shenjen këtu në mëzit e marrë. Jam vizituar disa jërë dhe më ka thamë ke bërë gjilporën atër, thëshu një jothësh. Të të nazim, një jothësh. Ty të ka filluar punë, thëmë. Dhe unë, mëzit iki, mëzit këthejen. Ka kryuar probleme në lëvizirë. Ka kryuar probleme. Po prindrit nuk ju tërhoqën më mbrapa, ju lanë 11 vjetë që ju të vazhdonit këtë histori me këto forma dhune? S'kishin që të bënin nësë prindrit. Të të merin në shpi për shëmbull? Vajtë, kam nejtur në shpi, jam këthyver tre herë në shpi. Kam nejtur njërë, kam nejtur 20 ditë, njërë kam nejtur 6 muaj, njërë kam nejtur afërsisht 9 muaj. Në shpjo. Kur vendosët të thonit, nuk do t'a lejoj më të më godas? E kam ledhur vetën, kur kam lindur fëmin e 5. Atër e kam ledhur vetën, ka qenë fëmiri 5 vjeç, se ishë një tërtur fëmit, nuk anin asë bo, asë gjumë, asë gjumë. Zonon të dhe fëmijë të tuaj? Dhe fëmit, janë, ka nekur jashtë masë, i rifte, për plaste, jashtë masë. Fëmiri 5, i të shkëtua ati ma tamë, fëmiri. Meri fëmi të është, largohu të është, se si kemë me mua të është fëmi. A ishte pa mundur
nuk i ndjen të i thrisë në fëmijët baba, a i thoshtë në mos më thrisë në mua, mua baba. Si jeni fëmijët në mi, jeni kupila, thoshtë, nga ju ka gjithër mamaja, thoshtë. I thoshtë ja, bej analizave fëmijëve, ja ku i kini, të pestë fëmijët, bej. Në qoftë se del një fëmi, nuk del me analizën e jote, e di unë ku shkoj, thoshtë ja. E gjithë vendin unë, para se më bojnë kitër kushtë, thoshtë ja. Kështu nuk pranante. Më mirë, kur vendose të divorcoheshit, çfarë ndryshoi më pas në jetën tuaj? Çfarë ndryshoi? Kur jam ndarë, ishte shumë vështërsi të rritje 5 fëmijë. Pa punë, pa gjë. Ju nuk keni një zanat? S'ka, thuash, pa punë shumë. Et nuk është punë ajo, et s'puno 2 ditë dhe rrish për një javë. Kush e mbante fëmijët tuaj? Në fillim i pagonte lekë të dritave, ato lekë të e fëmijëve, 90.000 lekë për 5 fëmijët. Aq kishte mundësi dhe aq e la gjukata, osh pa punë, thënë. Dhe aq vazhdon aktualisht? I me nuk vazhdon fare ma, i ka shkutur, po bon 2 vjetë e gjysë tuash, afër 3 vjetë, nuk ka quar fare për ushim për fëmijët. Si re në kontakt me qendrën? Që të ofroj më pas edhe ndihmesën dhe mbështetjen e dur psikologjike dhe ligjore për të përballuar rastin tënd. Erdha tek për të ndihmuar, për të më dhënë një ndihmë, një ngrohtësi. Në gjatë vetes time dhe për fëmijët. Më shumë dhe për fëmijët, më shumë dhe për veten time. Atë më dhënë një rrugë zgjidhje. Vajtëm në gjykatë, pastaj më dhanë në urdhër mbrojtje, me urdhërin e mbrojtje si mena, po rri. Nuk di se që të thotë vjollëca. Vazhdoj me urdhër mbrojtje, unë pas pata urdhër mbrojtje, unë jam e vrarë. Pa e respektonaj? Në njëri respektonaj, nuk e respekton. Spys, as polici, as në gjafot. Policia janë vetë, shtetë janë vetë, thotë. Frika është shumë e madhe në një që nuk beson, nuk ka hikur, thotë, a me se nuk është këshu, si të tregojmë neve në gjarja. Po në gjarja është shumë e dhimësur. Më vinë keqë vetëm për ata fëmi, jo për në gjotë tjetër. Unë gjumin e bojtë të frikëshëm, se jemi me ibanesë. Qështë të ri unë me ibanesë, me atë lloj njeriu që ka bërë gjithë këto vepra, gjithë këto, nuk e di çfarë të them. Unë kërkoj nga shteti një mbështetje jashtë mase, se unë për veten time, unë jam e vrarë. Ai nuk ka për të ikur aty në atë rrugë, pas më vrarë. Milena, më trego pak si është referuar tek ju, pra në qendrës për zhvillimin komunitar sot për të ardhmen rasti i vjollcës. Rasti i vjollcës është rasti referuar nga gjykata e rrethit gjyqësor Tiranë, për shkak se ajo ishte në një proces të vështirë të marrjes së urdhrit të mbrojtjes dhe kërkonte mbështetje psikologjike dhe ligjore. Keni pasur përgjigjen e duhur nga të gjithë institucionet që janë pjesë e rrjetit për të luftuar kundra dhunës në gruas? Përgjigja e duhur ka qenë në momentin që zonja Vjollca është ka 4 urdhra mbrojtje dhe duke shtuar dhe 2 urdhrat me një hershëm mbrojtje që bëjnë 6 urdhra mbrojtje. Duket sikur s'ka funksionuar ndoshta derisa ka pasur kaq shumë. Por unë doja të theksoja diçka. Në momentin që personi ka marrë urdhër mbrojtje, do të thonë e mbijetuara bashkë me fëmijët, edhe në këtë rast kanë qenë fëmijët, kur ka shkelje, ajo duhet të denonconte, duhet të reagonte. Kjo që nuk ka ndodhur dhe nuk janë marrë masa ligjore ndaj tij. Pavarësisht se ajo është referuar shumë herë rajoneve të policisë, domosdoshmë zonës ku
mbulohet. Ato ka reaguar dhe kanë marë denoncimin për policie, kanë referuar për urdhën mbrojtje, kanë shkuar në shtëpi për ta mbrojtur. Po prapa ajo është në një shtëpi me agresorin, domethënë nuk e di sa e vlefshme është kjo urdhër mbrojtje. Ka disa shërbime që ofrohen për rastet e viktimave që janë në rrezik për jetën, që janë edhe streza, që ka streza shteza kombëtare. Për vajzat dhe gratë të dhunuara, janë strezat të ofruara nga organizata jo qeveritare, por Vjollca nuk ka pranuar të shkonte në këto streza për shkak se ka 5 fëmijë. Është çështje e mentalitetit, çështje e mundësive, e mentalitetit pse të largohem unë nga shtëpia në momentin që edhe mos ta diskriminojnë të tjerë, po edhe në momentin që nuk është faja saj. Vjollca ka bërë një denoncim tani ndaj tij apo jo? Po, Vjollca është në është marrë mas me urdhër mbrojtje për një vit për të dhe fëmijët e saj. Po, ndërkohë ai vjen të jetë në të njëjtën banesë me të. Po, dhe zgjidhja që kanë bërë në bashkëpunim me policinë dhe me institucionet e tjera ka qenë që personi të ketë një derë të jashtme tjetër, por prapë ato mbeten në një banesë. Thank you.